në një minutë të mishë të ndërrujnë viktimat të nëmës shtëtëturit. Na që nga 2014 kemi bërë traditë për kujtimi, po e gjithë Kosova i përkujton edhe vendet demokratike anë mbon botës, po edhe ne si komunë e Vitinjes natyrisht nuk harrojmë, edhe jemi të rrashtum kundra gjithë atyre dukurive cilat fatikisht edhe kanë shkaktu një me shtetërin edhe pas ti, prandaj gjithmonë jemi me Shtetet Bashkuara Amerikës sikur që ato janë vendi më demokratik në botë edhe ka qenë me neve gjithmonë, edhe si popull, edhe si institucione, prandaj pushon një numër të qytetarëve, edhe të institucioneve, edhe qeverisë komunale këtu, edhe ekipa e Llimtisë është këtu në krye me të gjerën që ne e përshëndesim me të gjerën Rivera. Edhe i falenderojmë vërtet që tërë ekipa e Llimtisë ka gjetë kohë me orë bashkërisht, ne jemi përkujtuar, me përkujtuar një shtatorin edhe të viktimat pafajshme që kanë rruar atëherë nga njerëz vërtet nga kriminalë të caktum cilët fatikisht janë ditën. Gjithmonë komuna e Vitinjes dhe Kosova ka me qenë në rënditën kundra ekstremizmave, ka me qenë në rështu me drejt në aliancën botënore kundra dhunës, kundra organizimit e krimit, kundra ekstremizmit edhe fetore që farë dëlluje. Për ndaj, unë për bëjmë e dhja që me një konferencë tilo në do t'jem me 19 shtatorë në New York, jemi të stu me një konferencë botënore, do të thë, nga do të 19 shtatorë, 21, edhe gjatë anë javës do të jetë një konferencë botënore e qyteteve cilat janë të rrashtume karshi ekstremizmëve, e qyteteve të forta si quhen, zhvillume, natyrisht progresive, me lider progresiv, që natyrisht në krye do të jetë kryetori i New York City-t në këtë konferencë, vetëm si njoftim. Prandaj ju falenderoj gjithëve që keni bashkangjitur këtë ndërrimi.